Jemi rikthyer në studio pas kësaj hapësire muzikore për të diskutuar për një, unë e thash para se të shkonim në publicitet, që është ndonjëherë shumë e rëndësishme, jo ndonjëherë, por shumë e rëndësishme t'i kushtojmë vëmendje pamjes, ndjehemi më mirë kur pamja jonë është më mirë, sigurisht edhe do të fokusohemi pak tek flokët, por edhe tek problematika që ka të bëjë me gjithë këtë aspekt, pra të kurimit të njerëzit me mikun tonë, një prej njerëzve që median e njeh mirë, por sidomos këtë fushë po diskutoj me një më mirë se asgjë tjetër, është Aldi Borova. Mirë se erdhe, faleminderit. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Në fakt, pikë parë, sigurisht njerëzit janë shpeshherë të dhe kam përshtypjen se shqiptarët janë shumë të vëmendshëm ndaj pamjes jashtme dhe sidomos kurimit të flokëve, pra modeleve themi. E vërtet kjo apo është një konstatim pak? Jo, ne shquhemi shumë si popull që duhet të dukemi. Kjo gjëja është evidente në shumë fusha, në shumë sektor, po sidomos te pjesa e pamjes, e kurimit të imazhit të vet tek flokët e tualetit, e grimit, e veshjat, e gjitha gjërat, fatmirësisht ne tregojmë një vëmendje dhe një kujdes të veçantë. Në këtë vëmendje dhe kujdes të veçantë, kuptohet ka dhe firo, dhe kjo jo për fajin e njerëzve. Këtu jam i detyruar ta pranoj që shpesh herë, kur mua më ndodh tek ato klientë që më vinë, dhe cilët më tregojnë me kujdes dhe me vëmendje, ose të shqetësuar, të prekupuar, që të lutem kujdes, mi pri pak, mi pri mirë, më jep një formë, më jep një kështu, sepse nga prerja e fundit nuk jam e kënaqur, më bëri diçka që nuk e doja. Dhe me vete që nuk është faj i personit. Personin zjedh të shkoj diku. Kaq, e ka kryer detyrën e vetë. Ti që e merë në dorë për t'i bërë atë që duhet, duhet t'i e shumë i kujdeshëm, i vëmëndshëm, profesionist, i mirë informuar dhe trajnuar për të bërë një punë sa më estetikisht në regullë. Jo se e bën me qëllim për ta dëmtu. Pse ndodhë kjo firo? Unë besoj që dëshira dhe guximi për të bërë, për të patur biznesin e tyre, dyqanin, salonin, janë futur duke marrë një rrugë që mua më pëlqen shumë iniciativa dhe janë personi i cili mund t'i kurajoj pa fund njerëzit që të kenë iniciativa për të hapur biznes. Por nuk do të thonë që biznesi nuk bëhet thjesht me kolltuqe, karrige, pasqyra, fasadë. Do njerëz që të punojnë. Dhe këta njerëz që punojnë, të kesh lekë dhe ta investosh. Dhe ta investosh është njëra pjesë. Është ana profesionale më e rëndësishme. Ana profesionale është ajo e cila njerëzit, të cilët do punojnë aty, duhet të jenë vërtet profesionist për atë punë që i caktohet për të bërë. Për 1 2 3 4 5 shërbime. Sa më eksperiencë ket një salon, sa më vite të ket, kuptohet që mund ofroj edhe shumë shërbime të tjera. Por ama fillimisht duhet të ofroj shërbime të bazë. Dhe këtu gjej momentin për thënë që njerëzit ka ardhë, do më në koha, unë kam gati 2 vjetë që e ndjej, dhe në akademin time nga kërkesat që më vinë nga salonet ndryshme, për të patur njerëz të kualifikuar të nivelit të mirë profesional, të cilët mund nxjerrin nga duart e tyre pastaj një shërbim kualitativ dhe vërtet që klientët ndihen mirë kur dalin dhe jo të dalin me atë pas mendimin, bobo, që mund desh, pëse i bëra, pëse shkova, pëse erda. Sepse automatikisht shumë klient të paknaqur penalizojnë profesionistin. Absolutisht, e vërtet. Sepse thojnë pasaj këtu nuk ka që që... Ne kemi zakon të pagën. Këtë pjesën gjithisoj. Se s'du më të hapem i kajo pjesa. Pse e kemi dhe pse e përdorim. Qartë, qartë. Me gjithatë, a duket që ku ka interes për të ndryshuar këtë loj mentaliteti, sepse ju e shikoni të akademia, po besoj se ka një tendens të disa njerëzve profesionistë në këtë vënd, si që jeni ju dhe disa tjerë, që unë s'po hyta një tjeti marrë me rralë, për të krijuar një bazë shqiptare të shkollimit, sepse ne shpeshe jemi ndeshur për balë njerëzve që në aspektin janë shfaqur si profesionist duke ardhur me disa certifikata tjerë, po që nuk verifikoheshin dot. Tani është mundësia për ta kornizuar këtë gjë. Atëre, me pak fjalë unë them që në Shqipëri është punuar dhe punohet vazhdimisht
që njerëzit, paktën atë të kësaj fushë, të edukohen mirë. Unë njof, si që di për akademin ti me qëfar prodhoj, di dhe shkolla ose kurset të tjera më të vogla, të cilat vërtet janë të përkushtuar dhe përpiqen për të dhënë maksimumin e informacionit dhe asaj që duhet, mësuar si që duhet, që ti certifikojnë fund fare dhe t'jenë këta, ata profesionistë. Dhe në fund të krijojmë edhe një model shqiptar, mostrim duke menduar se... Ideja, ne Shqipëria, unë e them me një bindje të plot, në pikërisht në këtë fushë ka ecur goxha mirë. Absolutisht. Kjo dhe për ambicien, për dëshirën e asaj që unë, me humor e thash në fillim, ne kemi qik qef të dukemi. Kështu që pamja është një ndër ato element shumë të fuqishëm, e cilat bën që ti vërtet jesh interesant dhe të tregjesh vëmendjen. Qof me ngjyrën e flokëve, qof me modelin e flokëve, qof me stilimin e flokëve, mos kalojmë pasaj të celulari e këto gjë të tjera. Që fillojnë të bëhen kombinacionet njërës dhe tjetërës. Kështu që gjithsesi... Tu ka shkuar. Të kombinojmë që ngjyrën me klufin, me mënyrën si e mbajmë ke veshë, si flasë. Flasim pak, ta aktualizojmë pak bisedën, Ardi, duke u fokusuar, jemi fillon pranë vera, kemi qef më shumë të dukemi tani, vjen vera, që kemi gjvishe, pikës pari, dhe fillojmë sigurisht të përshtasim tani, edhe qëfar është tendenca e kësaj? Në fakt, me të qeshur, nuk po dim të vishemi atë gjvishemi të javë në fundit, sepse ka ndodhë që temperaturat vajten gati 28 gradë, dhe pasaj në këthyn 15-14 gradë. Shku që sa po fillon të gjveshë, u veshën prapë. Nese, gjithsesi për këte i këtyre shakave të natyres, vjen momenti që pikërisht pranë vera, gjithmonë, është, do thëja, unësina më e fuqishme në piesën e ndryshimit të imazhit. Pra, shumë njerëz duan që vërtet ndryshojnë gjatësin e flokut. Pra, o t'i kenë më të shkurtra, më të shkallëzuara, ose të fillojnë t'i zjasin, një, duan ndryshojnë pa tjetër ngjyrën, ta bëjnë atë më të përshtatshme, më portretit jetë më i fokusuar, pse, sepse ndryshon dhe garderoba. Automatikisht, ikim nga gjërat e rënda, nga shalli, xhupi, kapelja, kapuçi, dhe dalim në gjëra më dekolte, më të hapura, më me ngjyra, dhe kërkohet që të bëhet pa tjetër një kombinim shumë i mirë i këtyre. Sa vjen, teknikat dhe tendencat bëhen më të sofistikuara dhe kjo e bën më problematike, në sensin e thjesht, do të thoja, sepse e bënë më problematike që ti mund të gabosh më kollaj. Normal. Pra ti mund të kryosh një përplasje jo të këndshme, pa më varsirë sepse elementet në mënyrë veç e veç, ta zëmë ngjyra, forma, stilimi, veç e veç janë bukur. Të përzjera bashkë keq, kryojnë një loj kakofonie shumë negative dhe ti dukesh qesharak. Kjo, në kombinacion dhe me veshjen dhe me aksesorët që janë pjesë shumë rëndësishme. Pa tjetër. Unë përshikoj vazhdimisht që në sfondin shfaqen modele stilime është ndryshme, prerje. Këto janë, po themi, tendencat e këti viti, apo janë nërthurë apak? Pjesa më e madhe e gjithë këtyre, përshon, këtë modeli që doli të shimë brapa, kam një 10-15 vjetë që e kam parë, është modeli pa parë kreacioni, ku shpesher stilimet nuk është tjesht stilim për të përdorur. Kryon dhe efektin artistik të imaginatës se qëfar ka dashur në temi më shumë artë. Kurse prakticiteti, ka modele sa të duash, të cilat, dhe ajo që do thoja specifikisht qëfar ka ndodhur këtë pranverë. Ajo që është e dukshme, është që mënyra e vendosjes, shkrirjes e ngjyrave, nga naturalitetit e ngjyrat, kur them naturalitetit, pra ngjyrat paksa të erta të rënjës, vinë duke u sfumuar të këbjonde, bakri, bronzi në maja. Mënyrë dhe kombinacion i vendosjes bëhet në qikë specifik dhe tepër profesional, që po nuk u trajnove vështirë bësh realizime teknike tila. E njëta gjëndodhe dhe të prerja. Mënyrën se si ti e merë dhe transformon flokun, i cili duhet në të njëtën kohë të fitoj me antë prerjes, të fitoj volumin, të filoj një tjetër dimension, të fitoj një tjetër linjë dhe të tregohet dhe një si një frymëzim dhe një ndryshim në të njëjtën kohë e cila jo detyrimisht arrihet gjithmonë vetëm me shkurtime ekstreme. Pra le të themi, jemi të gjitha bashkë me shkurtra dhe kjo ndryshim. Kjo është një gjë që të gjithë e dinë, salonet tona ndodh një vit.
njerëzit kërkojnë të ndryshojnë pikërisht me atë çka kanë. A ka mundësi ti duke bërë pak ndërhyrje ti të ndryshosh shëndetin, strukturën, ngjyrën, formën, gjithçka? Dhe kjo e bën akoma më sfidë për të ndryshuar pa e bërë këtë ndryshimin drastik si thatë nga të shkurtër, nga të gjata të shkurtra. Ndryshimi drastik ka vite që nuk ndodh, ose historikisht ka ndodhur shumë pak. Ku mbaj mend unë, femrat filluan të vërtet shkurtonin flokët në vitet 94-95 kur doli Kapeloni për ta provuar, doli Karreja, Bobi, atëherë filluan nga të gjata këtu. Po sot e kësaj dite është shumë e gjerë. Terma që i kemi harruar në fakt këto. Po më kam studentët e mi që më pyesin shef na shpjego kush është Kapeloni. Se dhe vërtet duhet t'ia shpjegosh për të pasur idenë. Sigurisht që njerëzit i kanë ngelur në terminologjinë e vet akoma fjalën që i duan një prej Kapelon. Realisht është shumë e bukur, krijon një link tepër femërore dhe shumë të sofistikuar. Ajo është përpunuar pastaj dhe sigurisht ka në format. Tendenca e sotme është një flok i cili gjithmonë në linjat e elementet bazë të vetët nuk lëviz. Por vjen me shkallëzime të brendshme dhe të jashtme, të cilat i japin flokun këtë lloj vibracioni, volumi dhe forme. Kjo është një gjë që unë mundova ta them teknikisht si unë e përdor si fjalë, por pastaj kur ajo bëhet, fillon të zbërthehet dhe bëhet më e kuptueshme edhe nga ata që duhet ta bëjnë edhe ta realizojnë tek kërkesat e njerëzve. Por ndihet patjetër që ka shkallëzime dhe rrallime në mënyrë vertikale, nga një pjesë e caktuar e gjatësisë nga rrënja dhe deri tek pjesa e majës. Kjo bën që floku të fitojë një lloj forme dhe një lloj dinamike tjetër. Me pak fjalë mund të them që bëhet nga i drejtë pak si me val ose me onde, apo kur është kaçurel krijon ca forma të tjera të cilat japin një dimension tjetër, dhe balluki gjithmonë vazhdon të jetë aksesor shumë i rëndësishëm dhe shumë kryesor për të ndikuar në transformimin total të gjithë pjesës tjetër, sepse pavarësisht se ti mund mos prekësh fare gjatësinë apo ngjyrën e gjithë pjesës tjetër të flokëve, në momentin që ke ndërhyrë te ballukja dhe ke bërë diçka vërtet potente dhe të fortë, ke bërë një transformim të padiskutueshëm në imazhin e personit. E ke bërë atë tepër më tërheqës në pamjen e vet. Ngjyrat ka shumë eksperiment këtë sezon me ngjyrat e flokëve, kryesisht ka pasur vitet e fundit her pas here tendenca ekstreme të lojës me ngjyrat. Shiko, ka ndryshuar teknika më shumë se sa vetë ngjyrat që shpesh kanë mbetur akoma ngjyrat neon, pink, blue electric, futen si element të tërheqjes së vëmendjes, po jo se bëjnë tendencën. Okej? Ajo që vjet re nuk dominon. Ajo që vjet re është pikërisht mënyra e shkrirjes së disa ngjyrave me miksimin e teknikave balayage, chatouche, highlighting. Do të thonë janë terma të huaj, të cilët njerëzit i kanë dëgjuar nëpërmjet, i kanë lexuar nëpërmjet internetit, faqeve sociale kështu. Por ajo që do thoja është më shqip, është shkrirja dhe kombinimi i ngjyrave të cilat vijnë nga rrënja tek majat, dhe teknika që përdoret për të realizuar këtë, kjo e bën akoma më interesante që ngjyra mos jetë një thjesht një ngjyrë, po të jetë një element vërtet shumë i këndshëm, por edhe rregullues në të njëjtën kohë të defekteve të cilat floku i mbart. Kush janë defektet? Nuk ka volumin, nuk është me shkëlqimin e dur, dhe krijimi këtyre sfumaturave bën që të rritet dhe volumi, të bëhet dhe shkëlqimi të duket diçka tjetër. Pra, janë element që po ditë ti përdorën shumë mirë, vërtet floku krijon një tjetër pamje. Pra, nuk është se vinë për të kërkuar apo nuk është se ka një tendencë për të ardhur për të kërkuar, shkoj, unë i dua flokët e kuqe, unë i dua flokët. Pra, nuk është se ka një çmenduri në këtë sezon. Jo. Jo. Jo, nuk në pranverë nuk parandot. Duan ndryshimin. Po ngjyrat kryesisht të forta për shembull, e kuqja, bakri, janë ngjyra më tepër vjeshte. Sepse janë më pak rezistente në pranverë. Pranvera çfarë pranon më shumë? Shiko, i pranon këto lëngjyra, i pranon si element të vegjël të cilët i vendosen kësajt baze.
është më tepër te ngjyra natyrale. Te shkrirja e ngjyrave dhe kur flasim për ngjyra natyrale, duke filluar nga le të themi gështenja natyrale, pastaj të kalojmë te çokollata, te moka, te biondet. Biondet këtu fillojnë dhe kanë vibracionet e veta, nga biondet të cilat anojnë nga bronzi, te biondet të cilat anojnë te gruri, te biondet të cilat anojnë tek biondet e qelit apo platini, pra ka një shumë lojshmëri biondesh që nuk mund të akufizosh thjesht me një fjalë bionde. Ka reflekse, vendosja mirë e këtyre refleksive për të krijuar atë që unë thash, me anë edhe të teknikave që ndihmojnë shumë, krijon këtë harmonizim ngjyrash, e cila e bën flokun natural dhe interesant. Mund të përdoret pasaj si shtam këto ngjyrat, cilat janë ngjyra për të thyer dhe për të tregjur vëmendjen, që janë hyrën te ngjyrat neon, pinku, blu elektrik. Shqiptarët guxojnë shumë, janë futen tek pra flas kur për gjithto që ju i përmendët si ndryshime, qofshin edhe radikale, a janë a futen tek të guximshmit për të përndryshuar. Unë mund të deklaroj për shkakun që dhe ne guxojmë nga ndonjëherë keq, nga ndonjëherë keq. Por nuk guxojmë për shkakun anglezët dhe francezët, unë i kam kategorizuar në momente të caktuara, ku ata kanë dashur të guxojnë fort dhe të bërtasin fort me anë të modës. Një, anglezët e kanë bërë duke prerë balluken shumë shkurt. Shkurt, po. Pra kanë hapur gjithë frontin, gjithë fytyrën. Dhe unë kam qytë protest që femrat kanë dashur të rëgojnë me diçka, si kurse francezët bënë me patalonat. Kurse francezët kanë bërë gjithë tjetër. E kanë ruajtur pjesën mbrapa deri lartë shumë shkurt. Po jo siç bëhet tani që ruhet pjesa poshtme dhe lihen gjata të sipërmet dhe quhet undercut, që nuk duken fare. Që nuk duken fare, por e kanë vërtet shkurtuar aq shumë deri te pjesa e majës veshit mbrapa dhe dilte një lloj karreje super e shkurtuar që nga ajo që nga mbrapa vetëm francezët e kanë guxuar për ta bërë një gjë të tillë. Pra, ne nuk kemi bërë guximet të tilla. Kaq lloj, kaq ekstreme. Shumë ne kemi guxuar me ngjyrën, duke kaluar ekstremisht nga ngjyra e errët në ngjyrë të çelët. Apo anasjelltash nga ngjyrë e çelët në ngjyrë të errët. Ky është ekstremiteti i guximit, i cili të gjitha këto ndryshime kanë një zanafill, e kanë pse femrat arrin të kenë një është e brendshme kjo ndryshimi, katapultimi i diferencës që duam të bëjmë shoqëri. Domethënë kemi qenë shoqëri dikush që nuk na vinte re njerëj, ishim bërë të rëndom, ishim bërë, atëherë ne po guximojmë bëjmë një ekstrem, po. Duke i bërë gërsheta me ngjyra nga brune, bionde, brenda ditës. Që ne të dilim si një person me një imazh tjetër dhe të rriqim vërtet vëmendjen. Unë kam thënë gjithmonë, duam, s'duam ne, flokët janë ato që tërheqin me njëherë vëmendjen e imazhit atij personi i cili vërtet ka bërë diçka dhe do të tërheqë vëmendjen me atë që ka bërë. Çfarë këshilloni kryesisht klientët tuaj? Po qëndrojmë përsëri tek femrat. Flokët e lëshuarës, që të ketë sa më shumë hapësirë për fytyrën, se më kujtua jo e anglezëve që e prejnë shkurt për t'i nxjerrë pa fytyrën. Gërshetat, kush janë elementet që këtë sezon dominojnë? Përgjithsisht, njerëzit cilët kanë tipare të rregullta, përpiqen dhe mundohen ta nxjerrin portretin. Sigurisht. Ata që kanë defekte të vogla në lidhje me ballin, me molza, përdorin flokët për të fshehur. Përdorin flokët si aksesor për të eliminuar një defekt ose volumin ose ngjyrën e tyre për të tregjur vëmendje, është individuale dhe personale. Kështu që për këtë nuk është se ka, le të themi, një recetë që kështu bëje dhe e ke zgjidhur. Ajo që unë do thoja, sa po vjen akoma më tepër, është shumë e rëndësishme shëndeti i flokut. Pra sot teknologjia ka dhënë mundësinë që një njeri që është i mirë informuar, i mirë trajnuar, i cili ka ndjekur gjithë informacionet hap mas hapi, të realizojë dhe ngjyra të vështira, kalime të vështira, si ajo që po thoja pak më përpara, nga erta në të çelët, por duke ruajtur shëndetin e flokut. Kjo është një ndër gjërat më të rëndësishme që teknologjia e ka ofruar sot, është e ka bërë të mundur që ne me trajtime të ndryshme, si teknike, po dhe thjesht trajtuese, të rikthejmë flokun në gjendjen e tij të shëndetshme natyrale. E kanë të kërkesë klientët tuaj shqiptarët? Kanë filluar nga informacioni se ne kemi pasur pak këtë problemin që hajde shko, jepi model, jepi mboj, jepi ngjyrë, po mos e mendo shumë problemin. Pastaj kemi edhe tjetra që jo nuk i bëjmë më se i shkatrova i bëra. Po, e pastaj shqahemi gjithkohon. Jo, fatmirësisht kemi arritur tani
që edhe ta prezantojmë, edhe ta rrisim interesin dhe kërkesën që po me gjëra të shëndetshme dhe natyrale, të kthejmë në gjendje shumë të shëndetshme dhe të mirë kualitetin dhe cilësinë e flokut. Dhe kjo gjë nuk mund të themi që po fillon po bëhet në mod, se nuk u do mëlqente ta thojë kështu, por ka filluar vërtet të zgjojë interesin dhe vëmendjen e klientelës, në përgjithësi, njerëzve, për të bërë dhe për të patur një flok vërtet të shëndetshëm. Ashtu sikurse tregojmë vëmendje dhe interes që të kemi një fytyrë dhe një lëkurë sa më të shëndetshme dhe të freskët, të kemi një trup sa më të mirë dhe jo me gjëra të tepërta që na peshojnë pastaj, kanë filluar ta bëjnë këtë në ilegal. Kjo është fal një iniciative të brendshme tek ajo e dukura që neve kemi, por që lexo informo dhe pastaj fillon krijon edhe ti bindjen dhe staturën tënde që si është mirë që duhet jetë njeriu, dhe që të ketë dhe flok të këndshëm, dhe pa probleme, dhe pa thinja, po dhe me ngjyrë të bukur, por jo dhe të dëmtuara. Qartë. Do të marrë vetëm pak sekonda me hapësirë publicitare, se do të flasim pak edhe për meshkujt, se dominojnë nga herë femrat, po edhe meshkujt kanë filluar të bën shumë... I ndjekin në ritmin e vetë, nuk i lejnë. Shumë, jashtë zakonisht shumë, dhe shohim modele shumë çuditshme në Tiranë. Pas pak. Për të mos i marrë shumë kohë Borovës, sepse duhet jetë klientët po presin për modelet e pranverës në salon. Folëm për femrat gjëre gjatë, cilat sigurisht kanë më shumë vëmendje, kuptohet për shkak edhe të flokëve. Por, shoh një tendencë të jashtëzakonshme të meshkujve për të pasur një kurim të flokëve në mënyra nga më ekstravagantët. Shiko, është bërë një miksim, do të thoja unë, ku është rritur pak sa interesi dhe është bashkuar moderniteti, ose moda, është bashkuar për t'i dhënë vlerën e vetë mashkullit në të dy aspektet. Meshkujt kryesisht ndahen në dy kategori. Meshkujt cilët shkojnë, kurojnë flokun, imazhin në për salone, dhe rëndomtazi dhe normale, shkojnë tek berberët. Klasikët me emrin e vetë. Është vënë në re që në vitet, këto dy vjetë e fundit, kur edhe moda lançoi mashkullin retro të 2014-15-ës, me një mjekër të egzageruar, të lënë, të shfrenuar në mënyrën e vetë, e cila pastaj filloi pati ato zmusimet e veta, pastrimit e faqet e pjesa e poshme, mustekjet e sikuroheshin, por vazhdon dhe vijet re një lloj mjekre e cila shoqëron një karakter të bashkimit, do të thoja unë, të shkurtimit pjesës anësore dhe lënjes gjatë pjesës sipërme. Pra është një kombinim midis një prerje berberi me një prerje stilisti. Kjo ka fillu të vijet re. Ka pas dhe kjo të sa mutacionet veta, për të qeshur, po gjithësësi në ata që kanë guxuar për të mbajtur një model flokës dhe mjekre të tjilë, kanë fillu janë këthy në karaktere, personaje shumë interesant, që për jetës e vërtetës, prap, është pak e vështirë që këtë loj tendence, ta ruash dhe ta mbash duke kombinu pra me gjithë pjesën e veshjes. Se është që e vështirë, zjedhja, se si duhet ta bësh dhe si duhet ta mbash. Për shumë, kjo është hynë një tek prerje, që përshovim djalin brava në sfond, mbaj mënd, para 10-12 vjetës, kur kam qenë në Amerike, që ishin military haircut, pra prerje ushtarake, që e thotë të ruajtura komplet pjesët anësore, si vete,
në pjesën e sipër, por ka një ndryshim tendencë se atëherë pjesa e sipër nuk ishte kaq e gjatë dhe kaq e stilueshme. Ishte më e shkurtër dhe te pjesa më praktike. Tani ajo është bërë më e gjatë, më e stilueshme dhe ka krijuar një lloj tjetër tendence dhe tjetër lloj mashkulli. Pra është një kombinim i retros me një gjë tepër moderniste, gati feministe, prerje e përdorur dhe nga femrat si protestuese, shumë gjata sipër dhe të ruara pjesët anësore dhe të pasme. Pra, du të them që vërtet i është dhënë vëmendja dhe përcaktimi i duhur, gjithmonë është luajtur me mashkullin interesant, si duhet jetë ai, si duhet jetë i prezantueshëm, që të jetë në kombinim me këtë lloj femre e cila ka ardhur në këtë formë, me këtë lloj imazhi, me këtë lloj veshje, deri para 8-9 vjetësh vije re një diferencë një çik midis të dy sekseve. Tani shikohet që të dy sekset pak a shumë kanë ardhur në një nivel të caktuar, flasim në konceptin e të kuruarit dhe të ndjekurit të bëret diçkaje. Pra, nuk është lënë më mashkulli ashtu mazdore me një prerje thjesht me makinë dhe kaq, por ka hyrë një çik sa detaje më sofistikuara, të cilat nuk e kanë larguar nga makina, por i kanë futur dhe pjesën e stilimit për ta bërë një çik më. Do vazhdoj ta dominoj edhe këtë vit apo paktën pranverë. Ky lloj modeli. Në mendimin tim personal, femrat do të jenë gjithmonë pararoja. Mashkulli do të ai që gjithmonë do ta ndjekin në këtë lloj fushë. Edhe këtë vit do vazhdoj të dominoj ky lloj modeli. Nuk, domethënë, janë vënë re ndryshime të vogla, por jo fuqishme. Besoj nga vjeshta do fillojnë të prezantohen gjëra të cilat le të themi mund të jenë e ardhme mbas 1-2 vjetësh se si mund të shikohet mashkulli ideal. Po besoj edhe këtë vit do vazhdoj. Bashkë me atë mjekrën që ndonjëherë shkonte në forma të gjata. Vazhdon mjekra, vazhdon është. Nuk ka hikur, nuk është prezantuar mashkulli pa mjekër akoma. Vazhdon të jetë mashkulli po me mjekër. Edhe në këtë kohë të nxehti që fillon e kthehet në problem pak. Po, shiko, është dalim te pjesa e vëmendjes dhe e kurimit. Ajo mjekra kërkon po aq kohë sa do një femër të merret me flokët e veta. Kërkon mjekra, nuk është e lehtë mjekra për t'u trajtuar, për t'u mbajtur. Sigurisht. Edhe unë guxova ta mbaj nja 2-3 muaj, pastaj e hoqa se nuk e kisha shumë të vështirë ta. Kjo na konfirmon atë që duam të dukemi dhe kushtojmë shumë vëmendje kësaj pjese. E përfshin këtu edhe meshkujt. Absolutisht. Absolutisht po. Edhe diçka të fundit e kuptoj kohën e vlefshme për ju, por diçka që ka të bëjë me njerëzit publik. Sa kemi krijuar një model të mirë. Flas për televizionin, politikën, njerëzit pra që i kemi publik, sepse kam përshtypjen se ka një, ne po e diskutonim parë se të fillonim live. Ju më thatë një fjalë që mua më mbeti në mendje, ka një lloj kakofonie në këtë. Shikoj çfarë ndodh. Mua më vjen keq sepse media për mua është një institucion dhe institucionet funksionojnë në bazë të disa rregullave, të cilat janë të domosdoshme për të mbajtur vlerat e një institucioni. Pra, në një studio, pa tjetër që punohet për të kuruar imazhi, si do jenë koltuqe, tavolina, ku do vendosen tëftuarit, çfarë do prezentohet pas, ku do jetë ndriçimi. Në njëjtën formë kurohet dhe imazhi. Shumë e rëndësishme që njerëzit të cilët konsumojnë figurë publike në media, apo dhe në përpunët e tyre ku janë, duhet jenë shumë kujdesen të ajo të cilën ata prezentojnë. Nuk është e thënë që ata duhet jenë fashion, ata duhet jenë të rregullt. Është shumë e rëndësishme. Për më tepër, kur mund të hapësh një kanal televiziv, dhe ti shikon një prezantuese të veshur në një mënyrë të çuditshme, me ca ngjyra të cilat të bëjnë të humbësh vëmendjen për të dëgjuar se çfarë po thotë, po ti po merresh me një gjë tjetër, apo me ca modele flokësh të çuditshme, këto gjëra patjetër duhet të kenë një kurues imazhi, i cili duhet merret me vëmendje pikërisht me këtë pjesën. Pra, siç janë ata që merren me grimin, me rregullimin para se ti të dalësh për të bërë një emision apo një prezantim, duhet të dini kurator imazhi i cili thotë, "Çiko, ky është rregulli me të cilin mua më kujtohet shumë mirë kanë qenë vitet e para 95-96, ku un kam qenë pjesë e stafeve të festivaleve në radio televizion." U bëj fjalë që të gjithë statura e vjetër, këngëtarët shumë të respektuar dhe të nderuar, nuk guxonin të dilnin në skenë pa ardhur dhe pa marrë mendimin e një nga specialistëve të grimit,
për pamjen, paraqitjen dhe për çfarë kishin nevojë ndonjë ngacmim të vogël në pudrën, në fondatinte, në vetullën, në flokët, në këto. Kjo ishte një gjë që cila të dyja palët respektonin pozicionet e tyre dhe ishte dhe atje vërtet shikonim njerëz cilët dinin të rregulluar dhe të kuruar. Nuk mund dilje ti si ta jepte mendja ty apo kishe gjetur një fustan një kështu e vishet nuk kjo gjëja nuk ndodhte. Pa marrë mendimin e specialistit. Dhe kjo ka qenë një gjë shumë mirë dhe që duhet të jetë patjetër. Sigurisht, sepse krijon modele të cilat më pas kthehen në virus në edhe krijon probleme sepse thotë po unë e pash se filan personazh doli me këtë lloj modeli që ishte qesharak. Sigurisht. Ishte një aksident dalja, po jo aksidenti, nuk është modeli, është aksident. Do të thotë se mbetet aksident. Do të mbetet aksident, absolutisht. Do të kurohet. Do të kurohet. Burova, faleminderit shumë, ishte kënaqësi që biseduam përsëri bashkë dhe sollëm gjithë këto tendenca të rëndësishme të cilat kanë të bëjnë ne e kemi qef të dukemi, harxojmë shumë kohë për kurimin e imazhit, pse u dham ca këshilla të mira, jo, nuk bëm keq. Faleminderit shumë. Shpresojmë që ta keni gjuhë dhe na vlerësojnë. Patjetër, me kënaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit. Miq, faleminderit edhe ju që ishit pjesë lindon edhe për sot. Unë do t'ju lëroj në disa momente argëtuese. Takohemi nesër, do të kemi përsëri mundësinë për të folur për gjëra shumë interesante. Mirupafshim.